Best Dressed ishte rubrika që çdo të premë të transmitua dhe u përgatit prej Ridës dhe që sigurisht po aty edhe personazhe të ndryshme javë pas jave, të cilët falem për stilin e tyre të veshjes, për ato çka më shumë karakterizohen, çka kanë më shumë pikë të dobët. Ndërsa ne sonte nuk e kemi shumë momentin për me fol për këtë pjesën, meqense unë edhe pse kam dveshur një fustan shumë të bukur, për shkak të freskisë që kemi, është dashme me u kam uftu edhe me një jakne edhe me një shal, po për dalim prej teje që... Unë jam vesh me katesha, mora në shpe, u vesha më herët sepse po që kom e qenë pak më psofson, dhe kështu që nuk mundua fërt, diçka që kisha të këshpia. E se sa është mundu gjatë këtyre muajve, duke qenë pjesë e 21 grad, ajo na u bashkua në fillim të sezonit dhe e përmbyllëm së bashku, shpresojmë që do të vazhdojmë edhe më tutje bashkëpunimin, me qenë se kemi kolegën e re, Ridën, që e kemi në studio të 21 grad, ke qenë gjatë gjithë këtyre muajve pjesë e juna për mes rubrikave, materialeve, lidhjeve të drejtë për drejta, ko gjakë e pos sfida, mu i me thonë, me qenë se puna në media është një sfid në vete, si e përbalove? Këtë me është fajnë dirit shumë për pjesën Blerona dhe Visajnë. Këna si, po ti e pjesë e emisione, të i zemë. Energi shumë e mirë, realisht duke me të këtë pjesën që kur kalon në stafi mirë, pa tjetër dhe puna dhe tjetë e sukseshme. Pak edhe pandemija sigurisht ka ndiku, mirë po është ditë shka ka shku në mënyrën e duhur, ashtu si që kemi dashna. E njëse me rubrikën Best Dressed, realisht Blerona rubrika Best Dressed ka qenë një pyetje mjaftë e madhe për mua, sepse vetë fakti që duhet të jemi në shtëpit e figurave të njohura të skenës tonë, ka qenë një farloj sfide në vete. Nga njëherë i kemi realizua ato biseda në atelier, e nga njëherë në shtëpit e figurave të njohura, por gjithsesi ditë shka ka shku në mënyrën e duhur, ashtu si që kemi planifikuar që nga fillime. Po du me i cek pak edhe me që falem edhe për sfidat, i cekët sfidat, du me i cek mendimet e qytetarve. I kemi përjetu ato vështirësit bashkëmata. Gjithmon ka qenë të gatë që me undalë dhe me përgjith pyetjeve të ndryshme që i kemi përgjith bashkë për me i para pështru temat e ndryshme dhe nuk kanë ezitu edhe i kom ndje problematikat bashkëmata. Nëse mundër prej gjithmonë, edhe unë e visari e dim që në takime tona, në biseda tona për përgaditje të 21 gradit e ke pas gjithmonë një insistim që dënë me i bo këto intervista me shtetarë direkt. Ne të ishim Rida, mund të ketë edhe reagime jo fort këndshme, ose se gjithë shka e drejt për drejt mundet në njëherë me të befasu, por prap kishe insistimin, ndonë se nuk është se zotë aprovojmë për projekte dhe tjera. Jo, pikë më kam beta, jo, pikë më kam beta. Se gjithë kjo, gjithë kjo insistim për me dashtë me pas një komunikim direkt me shikusit, me ndonë që ata binden më letë kure din që jenë transmitim drejt për drejt se sa me gjirime ditore? Po me ndojë se po, bindën më letë, në momentin që ju thua jemi drejt për drejt, pa dyshim që do të ndalen. Gjithmonë e kam atë mendim, nuk e di se si do të më presin në live, por nisim nga ato gjirime që asë njerë nuk hezitoj me undalë. Nëse ju jufrosh me energjit mirë edhe pozitive, qëtëtar të regohen shumë të mirë, edhe kur i prek në ato pikat e dëpta, në ato temat më aktuale, me njerë jo ngati me undalë dhe mi u përgjigja asaj pyetje, kështu që? Ka me të pika, ja uroj që së shpeti ka me bo. Qyshe njësë, e njësë mbropa kamerave njëhe një mua betë me ata që ndojë zavënesh, apo drejt me live? Po, në shumitë në rasteve e din edhe kamermanet që dhe Oki është prezent këto, shkojmë drejt, me njerë. Pa paralajmërim. Do njerë ka raste, për shambull, kër ndojë, thotë, okej, po përgjigjem, kër e kuptëm pytjen, thotë, jo, më sëmë betë dhe largohë. Ka dhe si raste, për një qëtat ne i kuptojmë kur dojnë mos me u përgjith, i mërë presim zdo loj rethane në teren, terenin në nështë të mire. Dërta një pjesë tjetër cilën shikuesit e 21 gradë të kam po, është edhe lidhje direkte, edhe prej shteteve të ndryshme, edhe prej ndështa prej ndonjë ambienti, ku dhe që ka qenë diçka aktuale. Unë po e ri përsëris të pjesën që për atë të direktet mund të befasojnë, sepse ndonjë herë edhe kemi pas raste që na është ndalë në gjysë mua beti, ndonjë herë kemi pas edhe probleme më të nda, por e rëndësishmë është gjitha kanë qenë teknike, diçka në cilën nuk është ndorën tonë, kështu që asë njëherë nuk mund të logaritët si mos realizemi mirë i Ridës, ose i kamermanit, ose se
kamera kur e ka fajn, ajo nuk flet, nuk dhe me tregu çka ka, e ose teknikisht volët e gjithçka tjetër. Po edhe me këto je gjind shumë mirë. Po, jemi gjind, realisht duhet me thonë që këtë punë e din edhe jo më së miri, duhet me dashtë për me bo, për shkak se në shumë raste fasim edhe në vështirësi, por e rëndësishme është që nuk duhet me undalë. Sigurisht, kanë qenë këto... Duhet me dashtë edhe vështirësi. E vërtet, po, kanë qenë edhe këto probleme teknike e pasere, por qëfar është më rëndësishme, a kemi gjithë së bashkë ku temat e soluara dhe mi mundu me servu ato më të mirën të audienta. Si ishte për ty, Narum Bulaksa, si ishte për ty gjithë kjo eksperiencë, edhe në shpinë e madhe të Njësenishit, po të jesh direkt në emisionin Njëseni Grodë, që është tash e so vite emision i verës dhe që ishe që në shikusi gjithë në mbrëmje. Realisht, Blerona dhe Visar ka qenë një ndjenjë shumë e mirë për mua, e cika dhe në fillim, ju rasisht të thashtë që më kam pritë të gjithë shumë mirë. Dua të falenderoj shumë dhe të rrishme për gjithë shme dhe radio televizionit 21 zonja për vita së Raqini Gjelmendin, por edhe të gjithë spafin, e jo rasisht ju lash për fondë dhe ju, kamermanët. Nuk po filloj tashmi për mandë amër për amër, sepse janë shumë, po janë treguar shumë bashkënues. Kjo puna jo në zinxhir, realisht. Në që se ndo njerë kamermanë nuk është në disponim ose montazhere, nuk mundet më finalizu materiali ose rubrika më smire. Kështu që puna jo në varet edhe nga të tjera. Por ju jeni treguar shumë bashkënues të gjithë dhe sigurisht jam shumë e lumtur që jam pjesë e radio televizionit. Ne dojmë me falëndru familjen e Ridës edhe të Fejuarin, Libin, që besoj po na shohen, për mirë kuptimin edhe mbështetjen që ta ka njohë gjatë gjithë kësaj kohe, po ashtu edhe ty për vullnetin edhe për korrektin që ke tregu. Ka rëndësi, si do mos në fillim e njeri më shumë të... Se, me shumë falenderime, tash po lavdojmë një qëtë në Rida, unë edhe Visari, gjatë këtyre pak muajve që na një. Cili është besi më i keq i Visarit, pra që kosa një, dhe cili është besi më i keq i imi? Nuk kom vrej diqka vesh keq. Nuk e modu. Ndo është ta mdhut edhe pak ko, me kalu edhe ma shumë bashkë, po qka një vetë të mirë që ka qenë një mësuet shumë i mirë për mua, Verona. Kritikat kanë qenë gjithmonë e vetë mirë, po asë e nuk i ka kushtu edhe në rrasë të kur rubrika është finalizuar me sukses, me thonë shumë mirë ke, bravo, kësa e rrasë dhe ke super mirë. Shumë që më kanë dimu shumë, asë një ato vetët i mira dhe të qia, kur trim edhe pak ko bashkë, të alin ato. Do të asem para kamerës. Do alin ato, sepse sigurisht për shkak të punës të ande më shumë gjatë ditës, nuk është se kemi ndajt shumë ko bashkë, për rëndësishme është që shikuesit janë do të knoqën me prezencën e Ridës në ekran, e në 21 gradë, edhe në ka silë materialit bukra, edhe shpesojme me... Nuk e kemi me kasë, po e përvundojme me kasë, vetëm një sezonin e verës. Vetëm të verës. Që se të falenderojmë shumë Rida ka qenë këna cilë për neve me bashkëpunu, që jemi në një edicion dhe sezon të tjetër. Një rrug të sukseshme në televizionin e se një të avonë. Pa, dhe qenë këna cilë ashtë i një të përnë. Ana, bëni edhe tash neve një foto, se nuk pati ku me fillim me në realizu, se edin e kemi qdo mbrëmje. Falemi ndirit, Hedi. Në ta është ti në realizove foto të tjetë kjo hera vetme, ku s'keme pas shumë ko për me i postu në Instagram. Rida, të falim ndirit ju shumë, të të ndruheni me Edin, se të znavi Edi këtu. Sara telefonin, se mundet me të shkru libe. Edhe mikrofonin me vete, se Edi... Nuk më pas ka shënu enda, mirë. Po e përshëndesim. Po e përshëndesim në këto momente. Falim ndirit e do shumë, edhe për sunte, edhe për gjithë qka. Po duke shumë bukur.